Akademia e Shkencave dhe e Arteve e Kosovës në një raport të publikuar për të gjitha marveshjet e arritura në dialogun në Kosovë-Sërbi, ka vlerësuar se devijimi dialogut ka ndodhur me nënshkrimin e marveshjes së viti 2013 me të cilën Republika e Kosovës pranoj krijimin a asociacionit të komunave me shumit serbe. Me gjithë se Kosova e ratifikoj në parlament pa as një rezervë tekstin e marveshjes së 2013-ës, Parlamenti Sërbe votoj atë vetëm si raport të qeveris për marveshje në arritur, por nuk e ratifikoj si marveshje në dërkomtare, derisa gjukata kushtetuese e Sërbis refuzoj që ta shqyrtoj kërkesën rrëth kushtetu e shmëri së marveshjes, duke e konsideruar atë vetëm si akt politik, duke kontestuar në tërsi statusin e Kosovës si shtetë, thuot në raport tutje në raport thuhet se dialogu Kosovë-Serbi shënoj devijimin më të madhë pas në nshkrimi të marveshjes së dytë për asociacionin e komunave me shumit sërbe. Dialogu Kosovë-Serbi shënoj devijimin më të madhë pas në nshkrimi të marveshjes së dytë për asociacionin e komunave me shumit sërbe, për të cilin gjukata kushtetuese e Kosovës kishte konstatuar se i kishte shkelur disa parime dhe nene kushtetuese. Mos themelimi i këti asociacioni, sidomos pas vendimit të gjykatës kushtetuese, kishte bërë që dialogu të shënonte momentin më të madhë të devijimit, duke i trazuar institucionet dhe blokuar ecjen për para në procesin e dialogut dhe në zbatimin e ak gjykimin e gjykatës kushtetuese, që i kishte identifikuar dispozitat kushtetuese të cilat, Domës do mos do të duaj të respektohëshin me rasin e nxjerjes së dekretit qeveritar dhe hartimin e statutit të asociacionit të komunave me shumit serbe. Gjithashtu, Ashak shak vlerëson se krahas stagnimit të procesit të dialogut në vitin 2017 nga mbi 30 marveshjet të arritura për fusha e sektor të ndryshëm, një numëri konsideru e shumit tyre janë blokuar së zbatuari nga pala serbe. Pacartësit dhe nivelli zbatimit të këtyre marveshjeve dhe krijimi i mekanizmave efektiv për zbatim duhet të adresohen përfundimisht në fazën e fundit të dialogut, e cila nuk duhet të cenoj rëndin kushtetues, integritetin territorial, karakterin unik dhe funksionimin e Republikës o Kosovës. Ne konsiderojmë urgjente për institucionet kompetente të Republikës së Kosovës, evidentimin e nivellit të zbatimit të marveshjeve të arritura dhe adresimin e përgjëtsi së pale sërbe, për cilë ndo shkelje dhe mos kryerje të obligimeve të mara shtetrore. Gjithashtu vlerësojmë se mos zbatimi marveshjeve nga pala serbe, Lidhët ngosht me mos njojën e statusit të Kosovës nga Serbia, duke vë në pikpytje shumë aspektet të procesit të dialogut, përfshirë edhe statusin kushtetues dhe vlefshmërin e marveshjeve që janë në shkruar. Si që shkruhet në raport që nga viti 2011 dheri në vitin 2020, përveç marveshje së nënshkruar në vitin 2013. Republika e Kosovës nuk e ka ratifikuar dhe nuk e ka shpalur në gazetën zyrtare as një marveshje tjetër. Ky element i bën edhe më të breshta në aspektin juridik të gjitha këto marveshje në kuptim të rendit juridik të brandshëm në Kosovë, por edhe të marveshje së vjenës për të drejtën e traktateve, thuët ndër të tjera në raportin e publikuar nga Ashak.